Projekti integrimi drejt tregut të punës Unë Mundem u prezantua edhe në qytetin e Korçës me qëllim informimin dhe ndërgjegjësimin e të rinjve për t'i thënë jo migracionit të parregullt, si dhe për t'i orientuar të rinjt drejt arsimit dhe formimit profesional për të mundësuar fuqizimin dhe pjesëmarrjen e tyre aktive në tregun e punës. Ky projekt është i përbërë nga dy komponentë që kanë të bëjnë me zhvillimin e workshopeve me nxënës të arsimit nëntëvjeçar dhe të mesëm, të cilat kanë në fokus përcjelljen e informacionit mbi migrimin, si dhe për t'i orientuar drejt arsimit dhe formimit profesional. Komponenti i dytë i këtij projekti është organizimi i trajnimeve dy ditore me nxënës të klasave të 10-ta e të 12-ta në rang kombëtar. Këto trajnime do të fokusohen tek integrimi i të rinjve lehtësisht në tregun e punës, duke i mësuar ata se si të bëjnë zgjedhje të zgjuara për drejtimet e studimit që do të përzgjedhin në universitet, duke i orientuar drejt atyre për të cilat ka kërkesa më të larta në treg. Për këtë pikë të dytë u përzgjodhën dy gjimnaze në Korçë, Raqi Qirindxhi dhe Themistokli Kërmenji, ku veç të tjerash nxënësit u trajnuan edhe për mënyrën se si formulohet një CV dhe një letër motivimi, si të përgatiten në një intervistë pune e të tjerë. Gjatë trajnimeve do të bëhet stimulimi i një interviste pune dhe në fund do të përzgjidhen nga një nxënës fitues për çdo shkollë, që më pas do të marrë pjesë në konkursin kombëtar, simulimi i një interviste pune. Fituesi i konkursit do të fitojë të drejtën të kryejë një praktik pune në një institucion sipas fushës së tij të interesit. Projekti është thirrur nga qyteti Elbasani dhe do të ndalet edhe në disa qytete të tjera të Shqipërisë për të përmbyllur me kuksin, ndërsa zbatohet për herë të parë këtë vit nga Fondacioni Qendra Europiane së Bashku me GIS.